الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليه وعليهم أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا ووفقنا إلى ما تحبه وترضى لنا يا رب العالمين لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تندور ولزر tanderuar e fendiler, Hoxhë Nuhi e fendi Ganiu dhe Hoxhë Omer e fendi Dauti, dhe tanderuar u lezër që jeni pjestar të këti me këtebi, të këti me gjlisi, të këti vendi, e cila në termin islam quhet baqe e gjennetit. Zotin Shalva ishton këta baqe e gjennetit. Dhe Zotin koftë razita. Faleminderimi i takon Allahut, salavatet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe lutjet dhe duat tona gjithmonë që Allahu të na udhëzon në rrugën e vërtetë. Dhe duke i faleminderuar efendilerët që sot mban ftesë që të jem në këtë bashkë prej bashkëve të xhennetit. Shumica e njerëzve nuk ja din vlerën kësaj bashkë. Po kjo është një prej bashkëve që Muhammedi sallallahu alaihi wa sallami e ka lavdru këtë baqe. Nuk du të hitë lasë me siguri, o gjallarë të tuj kanë bisedu dhe kanë svjegu në lidhe me këtë baqe prej baqeve të gjennetit. Edhe pse je i loftë, mbanë në menë këtë. Edhe pse je i loftë, tanë ditë ndërshëta ke qenë punë. Mirë po këtë vele kjo ditë e ligjeratës e kësaj baqe, edhe nëse je i loftë, hajde në fondë dhe kotu pak, letëzaj gjumi, vetëm rrinë këtë baqë, se ashtë se vape dhe ashtë shumë punë e madhe. Pse? Para se të filloj pra në temën tonë, pse? Sepse ka thanë në Muhammedi sallallahu alaihi wasallami, Allahu i vetë me laqët, dhe i thotë oj me laqët e mija, ku këtë? Qërë banë sante, dhe ata të regojnë, raportojnë të Zoti, raport i apin për këtë bache, Allahu për ju thojka, oj me laqet e mija dëshmoni, se jau pa qafarë gjitha gjunahë që i kanë. Subhanallah. Me laqet i thojnë Allahu, edhe i mësmirë të edhi, Zoti. Po me laqet i thojnë, o Zotë, po ati mrejna ke një kalimtar, që është i rast me gjunohet dirë këto, a i sen për besë, po dhe të më ullëmi një qëshë dhe pushojnë. Tha edhe pëse s'ka arë me atë qëllim, tha edhe ati këtë gjunaqa për që falë. Zotin shala, ja Rabbë, gjitha gjunaqat edhe mëkatët në i falë, ja Rabbë. Për hatër edhe ndërë të këtive bachëve të gjeneti që jenë në këtë dunja, të dashur, lezër. Pra në konsultim me Hoxhën e ndëru, Hoxhën Nuhi, pra zgedhëm temën që i ka hije në këtë javë edhe në këtë mujë, e cilë është muj i lindjes dhe java i lindjes të Muhammedi sallallahu aleyhi vasallemi dhe pikërisht për këtë temë do të flasim ndryshimet që i ka bërë Muhammedi sallallahu aleyhi vasallemi dërët e ati, gajlët e ati dhe brendet e Muhammed Mustafa se shka kanë qenë dhe si kanë qenë, si e gjithë Mekken, si i gjithë Arabët Muhammedi sallallahu aleyhi vasallemi, o vëllezër. E dini fort mirë, se Arabët i ka gjithë me një situatë shumë të vështirë. Arabët i ka gjithë me një situatë
ku ajo më e keqa, plot këshia ka pasën, po një prej të këshiave që e përmend Kurani Kerimi që i kanë vorros vajzat e veta në tokë. Ka qenë marrë, pra se me ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e dini fort mirë, ka qenë marrë me pa të vajzë, për derisa tregon një poet e përcjellën fjalën e një poete arabe, ajo e cila para ardhës Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, që i kishte bo 4-5 vajza, dhe në 6 vajzë prapë ka me 7 zane. Mirë po burri i ka bo bije në ta zotnët e vetë që beson, dhe i pas ka fanë në asaj gros, nëse e lindë dhe një vajzë, ka me të për zanën, subhanallah. Nëse edhe njerë e lindë vajzë, ka me të për zanën. Dhe kur dhe në kohë e lindjes, ajo gruja e lindë vajzë, subhanallah. A ka ma të mira se me pas vajzë, a ka ma punë e mirë, me të dhënë zotë i vajza, me të dhënë zotë i vajza që ta knaqin shpirtin. Kur të shkojsh në shpi, ata në drita të sivit këshirin, ndështë ta gjemë në sobarin, nuk dalin, ama ata të këshirin pak mësë më konë mirë, vetëm me njerë të vetë, s'ka në mirë, me shëndet, mësë, e dikush mësë ka i dhënë, babi, me njerë vajza. Thot, kër kërë e ka lindën, atë e ka përzonë burri, a ti pas kënë thonë e bi Hamza, edhe gruja pas i ka dalën, ka dalë gruja në dhomën qëtër, burri e ka lënë këtë shpijën, ka hikën prej shpijës, mirë po, ko pas kohë për shkonë, për për bënë zjarët për jashtë, për janë një zonin fëmive, a janë gjallë, a shka janë të bërë. Mirë po kjo gruja te përkun atë gjallë, atë vajzën e vëgër që ja ka dhënë zotë i dhurat, që ka përë, mali edhi Hamza la je tina, je dhillu fi bejti lëdhi je lina, gëtëbane edhe nëli del belina, tallahi më lë amru bejdina, nahnu ke lë ardi, nën bitu ma jizrar fina. Thot, shka ka dhe ki, a e thot në veti, e përkun gjallin, atë vajzën, edhe e kënon një pezi, disa fjallin, thot, shka ka ki, bi Hamza që ju ka i mnum në neve. Pasha zotin, thot, nuk është ndorën tonë, merë me mend, në qfar situatë, në qfar kohë e ka arë Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, pasha zotin nuk është ndorën tonë që për lidhë mi vajza, ka thonë ajo gruja arabe, në të kohë, para ardhës Muhammed Mustafaja, ka thonë, tallahi, nahnu kel ardi, pasha Allah, pasha atë e cili në shpirti ju në ndohë dhe ati, nahnë ne jemi si kur toka. Shkat mjëllë e bujko, qa jo binte ne, subhanallah. Sot e kësaj dite, edhe medicina ka vërtetu fjallë të kësaj pëjete, mërë me men, në këtë kohë ka ardhë Muhammed Mustafaja, sallallahu alihi wa sallimi, kur thotë Zotin Kuran, u e dhe lë uudë të su i letë, bi e i dhe mbin kutilet. Ditë në gjikimit, ata vajza që u mitën në gjajlëk, në kohën e ignorancës, në kohën para ardhës Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, kanë me vetën baballar prind të vetë, pse i kanë mitën, pse janë varros për zxalli, e në këtë kohë ka ardhën Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam, për shka ka ardhën me bon ndryshimin, ka ardhë me ndryshu Rasulullah sallallahu alaihi wasalam i shoqërinë, me ndryshu mendjen, me aula trunin për ka e mira, me ambjell imanin, me ambjell dashnin ndaj Zotit, dashnin ndaj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Për shka Allah u thot, subhanallah, urë vëzër, krejt për nga mërë Zotit, kër ju ka drejtu për nga mërë e në Kur'an, sërë që e minni e lezoni Kur'anin, Zotit kër ka zanë për diçka që ju ka drejtu në një profeti, të vetë që ka thot, o idhë kalë Allahu li Isa bënë Merjem, ja Isa, Zotin ka fanën, ja Musa, ja Isa, për nga mërëve, ja Ibrahim, atin dhe tjere këtë, vetëm Muhammed Mustafas, atë që e qoj, me ndryshu komplet sistemin, programin e jetës njëzimit, vetëm ati nuk i ka drejtu, ja Muhammed, Allahu Dhujar. Por, me shka i ka drejtu, me një fjallë, me një fjallë që është vulli gjithë për nga mërëve, ja e ju herë rësullin, o për nga mërë e Allahot, o profetis Zotit, o i dërguar i Zotit, qirëve me emën,
kurse këti nuk kërën ka drejtu nuk i ka thonë ja Muhammed, ja e jo Rasul i ka thonë, subhanallah. Ashtë diçka që tregon se po vjen një burr i cili do ta ndryshojë komplet pamjen e arabëve. Me prej një ignorance, besim në Zot jo, shirk, po i kanë mitën vajzët, i kanë ndeshtë vetëm gjemt, nuk është marrë në vesh imoraliteti, zinaja, martesa, gjitha këta kanë qenë përzime. Zullumi në mes atinve ka qenë i përzim, zullumi e kam rrinë kulmin e vetë, ata të parë kanë bo zullum të ata të dopti, por erë Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam me e ndryshu komplet atë vend, dhe tanë njërzimja, tanë botën, për atë Allah i ka thamë në Muhammed sallallahu alayhi wasalam, dhe ma arsalnake illa rahmeten lil alamin, o i dashuri Allahut, nuk kemi dërgu tina për kur gjatë qëtër, jashta se vetëm rahmet dhe mëshirë, e rahmeti dhe mëshira e jote që është të mbarë njërzia, me ndryshu ata prej mësbesimit, me nëzirë në besim, prej territ, me nëzirë në drit, prej rrugës keqe me i drejtu në rrugën e vërtet. Hava siratul sirati. Kjo është rruga ime. Për cilën rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala vesellem. Për cilën rrugën e Allahut dhul gjelal. Zëmir po Allahut dhul gjelal kërë ka tërgu me ndrysh, me bo një ndryshim Muhammed Mustafa, që i ka thonë? Allahut dhul gjelal i ka thonë, i ka thonë garantës. Qarë garantëse? Vallahu ja asimu kemin e nësë. Kësën ka përnë Allahu? Ja Muhammed, Allahu të runë. Dhe të mbronë prej njerëzve. Dikur shka panën e mbronë prej njerëzve, mës mi bo të lashe, mës mi bo probleme. Dikur shpe ulemave ka panën, e ka mbrojt, Zotë i ka përnë garantës, që atentatë së të bojnë ti. Së në të misin ti. Sa atentata janë mundu të ja bojnë Muhammed Mustafas, sallallahu alaihi wasallam. Prej se kur është shpalë, si për nga mërë Zotit që e ka shpalë, sa herë janë mundu me i mua atentat Muhammed Mustafas. Mere dhe fillo prej kur ka bo hijret. Prej kur ka bo hijret. Krejt gjend dhe burët e gjendëri të me kësum lidhëm me ja bo atentatin për rrugë me zanën me e mitën. Apo, krejt, pas taj në Medinë, ja u ditu mundu. Krishtar të mundu, krej të mundu me batë të date, mirë pa Allah, për me ndonë ndryshimi që Zotë e pa të tërgu Muhammed Mustafa me ndryshu komplet sistemin në dunja me ndryshu ka e mira, Allahu të gjatë shkajta, Wallahu ja si mu kemi në nësë, ja Muhammed, rrëra hat, ti meri shkacet, meri se bepët, po një ta kështë të ditur, dhe mos e harro, se Zotit të runë dhe të mbrojnë, në luftën e Uhudit deshme, me emit pa Allahu, dhul gjelal, qoj ata burra për të cilët të Zotit Muhammadur Rasulullah, walladhina ma'ahu, e shiddau ala l-kufari ruhamahu bejnahum, Muhammedi është për nga mërë e Allahu, profetis Zotit, e kam që me bo ndryshim, me ndryshu njëzimin, me ndryshu kajen, pse? Pse prej të Isa, edhe në kone Isës, po në mazbëdeqës Isës, prej atëherë një interval kohora afër 500 vite, njerëzit vetëm u largun rrugës, Allahu dhërgjaj, njerëzit u largun, dhe Allahu shkathot në kuran krim, dhe në kun në marad dhibina, hëtë në vratë e rësula, Allahu thët, nuk i dënojnë njerëzit, dhe erë sa kjo qojnë një profet një pengamber, e kur kjo qojnë pengamberi, nëse ata nuk e pranojnë ate, atëherë ne i dënojmë ata. Me këtë dajmë i pak piteme, disa, ndoshta shëqinja me shëqin, hoa gjëse t'i u gjë, nëna pengamberit, në gjennem. Shira Allah shkëtë, o me akun me mua dhibina, hëtë ta në bafë dhe rësullat. Nuk i dënojmë njerëzit për dhe erë sa nuk jam qojnë një profet,
Për derisa nuk ja çojmë atë që ka ardhur, që vjen me bën ndryshim, me ndryshum komplet. Njerëzim me ndryshum ka një njerëzim. E ka ka e keqja me drejtu ka e mira. Nuk i dënojmë atë. Unë i thash një anit, tha, o që tha në pejgamberin në xhenem, tha shvallaj për nënën tëmë nuk e di. Nuk e di për nënën tëmë. Nëna jeme ku më di ta ka shku. E për atë, Allahu mos mirë të e di. Ti mos u përzi. Edhe bile pak kështë tërbije ndaj Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, se ti edhe une me e përmendën këtë fjallë me e panën, pasha Zotin del prej ati kufimit të tërbijes, prej kufimit edukatës, ndaj Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Pra, Allahu e dërgoj Muhammad Mustafa. Kur e dërgoj Muhammad Mustafa? Kur dhjetë se ka arë si pengamber Muhammad Mustafa? Jo, atë ditë kër i ka arë shpallja, shumë më herët, Allahu, kër i ka zgjedh shpirtët, kër i ka thonë shpirtëve, e lesë të birabikum, kalu bela. A nuk jam zoti, juaj, dhe gjithë me një emër, me një za, kanë bërtit, kanë thanën, me plot iman, kalu bela. Edhe pra të fëmijët e vogli kër vdesin, gjendet linja. Pa morë prasishë. Des një muj, di muj, një vjet, s'ka një alon bitit, gjenetit nash. Pse? Allah është aj me aktë, shka e ka thonë besën në botën e shpirtrave, kur Zoti i ka kriju shpirtën. Dhe kur i ka vetë, a jem Zoti, këtë kanë thonë po, kanë ra iman. E tona i binë pishman, tona traftojnë fjallën që e kanë valën. Allahu, kur i krijoj këtë shpirtën dhe këtë beson, atër i zgedhe 120.000, ti kështot 124.000, pengamber Allahu. Pe 124.000 i zgjedhi 28 që përmenën në Kur'an. Pe 28 i zgjedhi 25 që përmenën me emër në Kur'an. E tre janë të ose evdia ose pengamber. Apo? Pe 25 i zgjedhi 5 që janë më të mirë. Më të mirë, më dashur të Zotit për 25. Unë e le azun, më në rrësoj. Pe 5 e zgjedhi një. Ka zgjedhi? E zgjedhi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej atëherë është pengamberi Allahu, Zotje ka që për ndryshem. Për deri sa Ademi, Imam Gazaliu, e përnem për deri sa Ademi, alaihi salatu wasalam, kër e ka bo gabimin në gjennet, është shtri, dhe ka kërku falje të Zotje, dhe ka thanën, për ndërë të qati, qati emi që e paska Ahmed, Muhammed, Mustafa, Allahu mos mirë të e di për e ka vetën, i ka më pjetja Ademit, njënë të parë, i ka thonë ja Adem, ku e pavë ti? Ku e ndëgjove këtë emër? Kusht ka lëzoj ti për këtë emër? Alasek, alasasht, nuk kanë shëndokë. Ka thonën Adem a.s. Salam, të thonë, ja Rabë, o Allah, kër më largove për gjennit, dhe unë shtrina, dhe pas që gabova, si të mi ungullën në arshi ala atje, dhe e pas atje shkrujke, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. E pas atje shkrujke, e për atë thash, këto po dhemi, alihi salatu thami, për atë thash, dhe bona dua me atë, për mes ati, për ndert ati, për në respekt ati, ja Rabbë, ma faqë gjunajnë, se në masi e ke afru emnin tanë, ta hirë popova, aj që e ka shkru, me vludin, ata poezit, shumë të mrekulloshme, të me vludi shërifit, hem e shkrova emnin tanë, me emnin temë. E kjële, që e sa më lidhët, hem e shkrova emnin tanë, me emnin temë. Kë e ka marta i në popova, e ka marta ajo, e asë dhe tja demi, se e ka paj, ka thonën, masi e ke afro të i emnin tanë, me emnin e këty, thash me siguri, ki burë, ki njeri, është i vlefshëm për Allahum, dhe ka peshte zotit. Me siguri, ki burë, ka vendin e vetë të Allah që dalon për gjitha njerëzve që i ka kryu Rabbul Alemin dhe për atë bona dua. Musa alaihi salatu wasalam, Musa alaihi salatu wasalam, edhe ai ka bo dua,
Edhe ai ka marrë dua ka lut Zotin. Subhanallah, o vëllezër. Zoti e çoi Muhammed Mustafa vullën e pejgamberisë me ndryshu komplet rendin që e pat marrën bota, dunjaja dhe në veçanti Mekkeja. Allahu e kërkoi Musën. E kërkoi Musa Allahu me e pa, me bisedu me Zotin, me shku në Turin Sina. Musa kërkoi vlimi, bani dua. Subhanallah. Kurse te Muhammed Mustafa e ndryshe është meselja. Musa i tha Allahu, erini andhur ilejk. O Zot, mundson atë shofti. Mundson atë shofti. Shka i tha Allahu, a që e Turin Sina, fekhla na ilejk. Edhe heki atë anadhe që ke avë. Heki nalët, da hef, në të vend, në turizina, da hef, heki nalët, heki kundrët, heki patikët që i kije, hef da, edhe që ratë heki, da hef, se dikur ma vohë më lemat kanë zblu të dishka qëtër, pja saj kanë da, që ka shkel në atë vend në turizina, dhe ka shku me bisedu me Zotin, dhe ka kërku me e pa Allah, dhe kur Zotin i ka dhana nëse këshile këtë kodrë, nëse mund është ta shqyqojsh në regullasht. Mirë po, Allahu Dhulxhal, thohët se me la që ti ka dhana në Musës, Zotin kërë ka shnu nurin e vetë në i ka ratë fikt. Subhanallah, i ka ratë fikt, i ka dhana me la që Musës Alejhi Salatu Wassalam, këtë Musu afro këto, se kjo është ati jetimit që Allah s'ka lindë. Kjo është e jetimin që s'ka linë. Pra Musa kërkoj me shkote e Zotin. Kurse Zotin, Muhammed Mustafas në Isra dhe në Mirash, qëka i bani? Qëka i tha Gjibrili, alehi sallatë, fërmi, dhe meri 4-10 mi, të kështë të për ulemave, djetarve, sa më kujtoti për më këtu bju, të 7-10 mi me laqe i ka marë. Meri dhe shkote dire Muhammed Mustafas, felluf pi bëbihi, shkote dire ati dhe ndalu, ndalu të dera ati dhe më shojnë derës Muhammed Mustafas. Kur qohët aj, thuj Allah më ka qu me të marë, Zoti ka, sënë të do me të pa. Allah më ka qu me të marë, subhanallah. Kërë dëllimi, atë që e ka qu Zoti me bëndë ndryshime, njani Musa ka kërku me shku, Muhammed Mustafan, Allah e ka kërku, e ka qu Gjibrilin me marë. Mira ma, aj që ka arë me bëndë ndryshime, e dishtë ndryshime manë. Kër i ka rrët derës, Gjibrili dhe i ka thanën, Allah më ka shumë me të marë, janë Muhammed. Qa i da? Muhammed Mustafa e shqa, qa ndryshin, me të bo me dije ti që hec pa abdes, me të bo me dije ti që bë me flet pa abdes, me të bo me dije ti që bë me flet pa e fali atësijin, bë me flet pa fali në file me maz, qa tha Muhammed Mustafa e Gjibrili, subhanallah, të mëson Gjibrili, dhe ta ja Gjibrili, ka dale me në herësën rëjnë, nuk i tha me, Allah u ka firë, po mire e dove? Tha, jo, ka darë, tha ja, Gjibril, tha të mërë abdes, tha se nuk delë muslimani, besimtari pa abdes për shpije, në 12 natës. As ditën jo, po 12 natës, halama heqë. Ka darë të mërë abdes, atëherë, Allah u i tha Gjibril, i tha ja, Gjibril. Kështë, kina është taj që ka ardhë me ndryshu me kemë, me i me ndryshu një zinë, qoja një bakal dhe ujnë prej gjenetit e të mave asdes. Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ki ishte aj i cili Zoti e dërgoj me bon ndryshime. Pra përmes këtive pikave që i përmendi si hirje të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, që Zoti e ka qu me ndryshu komplet mentalitetin e njerëzve. Ata që nuk besodin, ata që i besodin në putët, thot Omeri radiallahu ta'ala anhu, e kemë të gjurë shumë herë, me siguri, thot, dipun, njanë kërë i përmendit, të njanë kërë i përmendit, kërë e mendoj, thot, kaj, qëtërën kërë e mendoj, kesh, i thot, një amirë, mëminin, mas, thot, pse ashtë, pse herë, nere kam të në kesh, thot, kaj, ta se vajzën ti, e ka mi, vajzën e vetë e ka mi, në kone e gjajdo lëkit, ta vajzën i me sëmë lindi, subhanallah, sëmë lindi vajzën,
e rrije pritëm pak të rritët, sa nisi mirë me ditë, me u shagit e me hecë, e qove edhe është në tokë. Tha, sa me që mund më në gjithke për galibije, për atë fustani që e bojnë në ratë. Tha, unë e vetëm e shtipësha me kanë dhe e qipësha dhe, dhere sa i të shvitë. Së më, e dini mirë, në kohën e Muhammed Mustafa dhe krejnë atë kjo, në kohën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur ai gjinaçari, ai mëkatari që është pendu, çka i thot Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah ka më ardhur te ai i cili ka me bon ndryshim dhe non stop sahabët xhamati vike me kërku zgjidhje te ai e ai kishte ardhur me kërku zgjidhje se ka vendos pranoj e fejnë islame, mirë për nërë për e ka zonë në mëkatit Muhammed Mustafa a.s. Shajta, tha ja Rasulallah, tha nuk patëm në vlatë, zotin a i dhali vajzë, tha mësi u ban vajza, lindi vajza, nisi me hez vajza, nisi me urri, 3-4 vjetë, derin 6-7 vjetë vuj, tha të kër i ka bo 6-7 vjetë i kam thana në grujës, bërshorë të stime, pregadite, parfimose, veshe mirë, si është më mirë, do shkojmë të dajte që i kësot. Tha gruja më dha. Qëto në ka thonë? Thot gruja më dhaja, Rasulallah, kujdes o burë, o njeri, kujdes mësë për do me bërë diçka, se ka ditën, burët asaj kojë që ka mojnë, kujdes për bërë diçka, i tha shiarë, i rahat, tha e mora vajzën, tha kërën mora vajzën ishte vendi i dajve të asaj, ishte pak silen, në kamë, e disha se prej këto në meke, deri në adë vend ku dohtë me shku, është një bunar në mesë, edhe vendosat e ajë bunari me undalën, dhe undalët e bunari, zbashku me vajzën, tha e vajzë a përdore ja Resulallah, tha edhe këshiri i poshtë, tha shumë pak ujë, e men se hiq ujë, gurëzit tha për i shumë në fundë bunarit, tha edhe ti thëmë vajzës, këshirë me bi sa mirë, këshirë, po shka paska, tha u afrut këshire, tha e kapa për kome edhe për plasa, tha edhe u largova, ja Resulallah, tha lapi s'ka me asaj, tha në vesh pa mazdarke më tinglono i dash pisoti. Subhanallah, i edhe keqë Muhammed Mustafas, i edhe ranë Muhammed Mustafas, një me ishte e trishtushme, ishte Iran ki më kapë ki gjuna, që ata e bond, e në veç anti ki, mirë pa Allah, ja që Gjibrili, dhe ja Muhammed Mustafas, se pas e jelë keqë, më dajnë Muhammed Mustafas, nuk i tha, hajse falë zoti, tha, e që Gjibrili, tha Gjibrili, ja Muhammed, ati ke kriju njërzit dhe zoti, tha Muhammed Mustafas, tha Allah mi ka kriju, ja Muhammed Mustafas, ati njërzve ju jep me hangër Allah, Allah ju jep me hangër, ja Resulallah, zoti po të vetë, ati ja jep frimën njërzve, a zoti, tha Muhammed Mustafas, zoti, oja ja Muhammed, ati ja jep jetën njërzve, a zoti, tha zoti ja jep, ja Gjibrili, tha ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, zoti për ban selam ti, dhe ban selam ati, gjunaqarë, ati që ka bon këtë mëkat, se ja kam falen. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të kam që me bon dyshime, me ndryshu, ka bon ani, ja faljune, ama piso dhe tane s'ka më këtë gjuname e përsëritën. Shkoj të kajtë nëj, shkoj të kajtë nëj, të thanë, pasha Allah, pasha zotin, isha Allah zoti ma falë, Allah zoni asaj, shkoj të thonë Allah zoni i vajzës, nuk më harrohet. Për ate, Allahu dhullë gjelalë, pra, për këtë burë që lini me bon dëshime, qka tha zoti, o innehu edhe hake, o edhe kërë. Aj, qka thot, në këta jetë shumë i shkurt, të aj ka qunë dikan me keshën, dikaj ka qunë me kajtën, së më andëva, ka qunë me keshën, ardhja ati, ka qunë me keshën, e ka qunë me keshën dynjanë, dikushtot, e ka qunë me keshën, thojnë disa privilemove në miraj kur ka hi, Muhammed Mustafa e shqia. Diku ju e në randë se festohet, pse na e majmi ditë lindjen e Muhammed Mustafa. Pse në gëzomi kërë mendojnë, e cili më revullezër pi juve dhe pi neve, vajzave dhe gjënëve tonë si janë feston ditë lindjen. Bilena për festojnë me torte, me kujtëm me qka. E ne këti me ibadet, për kujtojmë ardhën e ti me ibadet, me laqët e Allahut të dhullë gjelalë, kër e kanë marë vesh, kër e kanë kuptu se, po vjen dikush, po vjen një javanji, një juhuj po vjen, qëllën e parë, subhanallah. Orë dhe zërë, këta pamje, këta hadithet,
këta fjalë të lëmave, me i ndëgju, me i ndëgju mirë, me i analizu mirë, vallahi billahi të rqetët të tëmbi. Me laqet në qillin e parë, po vesin kush ashtë, me ka ashtë, edhe në derën e parë, kërë kam rinë qillin e parë, e dini fort mirë, hati i thea shumë i gatë, i ka ratë derës Gjibrili. Subhanallah, e ka vetën për gjithësi, i cili është në qillin e parë, ka thënë të menë, thot Gjibril, thot kush ashtë, thot Gjibrili, asë po nuk po të njohë mi ti, uemen mak, kush ashtë me ti, se ti po të njohë mi, e dim se ti e Gjibrili, dhe për ti s'ka ndalesë, po kush është me ti, o Gjibril? Ka thanë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. A ka gëzim më të madh për melaqet? A ka gëzim më i madh për melaqet të quhë salavate? Të bën dua për atë. Dhe kanë varë mirë ne që e pa. Mirë ne që e takuam këtë. Mirë ne që u uzatekëm me këtë burrë. E për neve ka ardhën për nga mërë, aji dhe ne Allah mundohemi trili me nana ati, baba ati, aji, qëta, koj du në bankë, ditë lingja, bankë me vludis, bankë me vludis, mërë e vëllat, nuk po bojmë në stopim mozat Allah raki, nuk po bojmë shampanjë këta, ne po lezojmë ajet kuranor, po për lezojmë hadith për Muhammed Mustafas, po qëjmë salavate Muhammed Mustafas, sallallahu alaihi wasallam, kënë qëllin është gëzu, këj qëllin në melaqe, shka ka pasën, është gëzu. Vetëm njani nuk ka keshen, edhe aja është gëzu. Këjtë melaqe të janë gëzu dhe i buzan nga zë, këtë kanë pa Muhammed Mustafan, vetëm njani prej melaqeve nuk i ka shku buzan nga zë. Dhe nuk ka lëviz, nuk e ka këthi kokën, asë në gjatë, asë në majtë, u ka që ditë Muhammed Mustafan, aj që erë në bonë ndryshime, i ka fa në Gjibrilit, ja Ekhirja Gjibril, o lëvija, bo Gjibril, kush është ki? Se ka po një melaqet e më vajnë, melaqet më vajnë, si Gjibrili, 500 kra, në lingje 500 në përëndim, ka thënë kush është ki? Asë për në viska, asë për të në kokën, asë nuk pishkon buzën nga, asë kusha, për kush është ki? Dunjana, disë e kishte, si një vojët pullës, që është no, i ujtë në digunjëza, që është no, dunjana, subhanë, aj që vjen të mërë shpirtin ti dhe mu, aj që vjen dhe nga vdes ti dhe mu, tha, kush është ki? Tha, kja është me laqe e vdekje, tha Muhammed, sallat e të. Kërkuj si ka dhanë, as si ka marë selam, se Zoti ka dhanë e më qërta, kur s'ka keshën ki? Ja Muhammed, sallat e të. Buzan nga zdo ki ka shku, pra u gëzun ata, e kush ka i ti? Për Muhammed Mustafan, ka i ti to ke qilë, kur vdicë anë ti. Orë lezër, aj që ndryshoj, aj që janë ndryshoj komplet besimin me kelive, botës janë ndryshoj besimin, për një besimi të putëve, i qoj me një besim në një Allahun për gjelal, besimin që e meriton, besim që s'ka qëtër, pas këti besimi, kajtën me shaka në tokë edhe në qërë, kajtën për kanë, për atë i cili, për atë i cili, parëse me vdekën, janë digjana, parëse me vdekën, shka tha, ummeti, ummeti. Shpirti të idalen, a i bajke do, Allah e qërë Gjibrilin dhe melaqen e vdekës, dhe për dhëtë, lip ja Muhammed, shka po do, kërko shka po do, për t'japim, lip shka përdu shëbur, shta Muhammed, Mustafaja, ummeti, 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 tha, Allah, mësë mirë të edhi, i tha Gjibrilit, shka ka me këtë umet vete, shka ka i dashmijen, Zotin për i tha, shka ka i dashmijen, tha Muhammed Mustafa, ja Gjibril, për i bëjnë doa, dhe të vini një kohë umet i jem, dhe të rrasën me gjunahe, dhe të vini një kohë umet i jem, dhe të bëjnë kamime, dhe të rrasën me mëkate, dhe të bëjnë zina, dhe të pinë alkohol, dhe të bëjnë gjibe, dhe të hinë gjami, zdo të folin me zveti, do t'hinë gjami, do t'këshirën mërët me zveti, ja Gjibril, po bëj doa për të gjëna qarë, Allah u t'i fale, tha Allah u dhëllëgjallë, kalzoj dhe thoi ja Gjibril, ta kam falë, ta kam falate, ata për të cilët më bëm doa dhe luqë, oj dashmjen, ta kam falate, dhe kjo lidhët me atë, ki që bëm ndryshimi, lidhët me atë,
kur vëm me urinxhall me dal prej vorrave, Gjibrili te vorri e kërkon vorrin e Muhammed Mustafa. Shkatërrohet dunjaja, gjithçka prishet. Gjibrili te vorri Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ati e kërkon vorrin koha, i kallëzoi një dritë çaqjas, shkon te vorri e veshin me lagje. Pse po vrapon te vorri? Ka vënë se unë e di se sa në fillim kur të rinxhallët, kur dalë prej vorrave, ka me vetën këj ka momenti. Edhe një me po, thot Muhammed Mustafa, të parën herë, fjallë që të apoli, kur dalë prej vorrave, ka me thonë, ja Gjibril, se Gjibril i nabër, ku është të mbeti jenë? Ku janë ata që shkova me ndryshuat edhe ndryshuat, ku janë ata? Ku janë, ku është të mbeti jenë? Ku janë borët edhe gratë të mbeti temë? Ku janë ata që kanë qenë salavate, që e pranun ndryshimin dhe pranun cilin ndryshim? Besun në një Zot dhe pranun Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam si pejgamber të Allahut dhul xhal. Ki i cili bën ndryshim, dhe përmendëm atë hadithin që ka marrë abdes, që kjo është një shenjë me ndryshu të i vetë vetër dhe me ndryshu prej vetë vetër. Subhanallah, orë vëllezër, a ju kujtohet që që është farë? Far ndryshimi, me kelit e kishin folëshin shumë me zveti. Folëshin shumë me zveti. Bëjshin gibet me zveti. Përgojonin shumë. Më folë, e shifshin njonin edhe këtu shkishin qeki. Qaj, qeki, qaj. Edhe veç e kishin merak. Me parë se ka bodë një gruje dhe një gjuna, e kishin merak një aditë edhe finjen edhe pullet. Shpesh ka i ka, këtë një aditën, këtë historien. Subhanallah. Ja vëlla një mësim me kelive dhe me dinilive Muhammed Mustafaja. Ju kujtos vëlezër të dashur. O që kua, shpesh kalonë në mërë. Edhe pa një, nëtë vëllohi, kam njës, pa edhe pak. E nësë tu një ndryshimë, o sa pika pasë në këzdru, këto asë sabat. Thët, vajza druja që boni zina, që dhe si në mësën Muhammed Mustafa Alepi, vajza që boni gëllmidi, aje që boni zina, erte Muhammed Mustafa Subhanallah, pa të bon zina, dhe e kuptoj se aj atë që Zoti e vaj dhe pëndoj, dhe ajo e cilë e mërë dënimin këtë dunja, në këtë dunja e runë Zoti prej dënimit. I hini në krije kësaj gruje. Kjo mesete. Ki ndryshim. I hini në krije. Dhe shkojte Muhammed Mustafa tha, ja Rasulallah, kam ardhën të ti. Tha, shkake, shkake, tha, oj gru. Tha, ja Rasulallah, kam bo zina, ta hirni, pastron. Tha, Muhammed Mustafa, ja. U tërqe, më ke edhë mirë. Zina, tha, paha, ja Rasulallah, kam bo zina. Pastra moj dashni zote, fa Muhammed Mustafaja, shko fa nërëm shpej, hajde mas një kove. Shkoj shpej, me të shtatë zane, në shtatin muj, e tha ja Rasulullah, kam ardhë me prapulli jam, cila, tha që ajo që kam dhënë zina me më pastruoj dashni zote, fa koke shtatë zane, se ba, fa shko fa kur ta linë shmijen që atër hajde, subhanallah, qëfar rahmeti. Qarë ndryshimi do Muhammed Mustafaja të bojnë shëqri. Shkon e linë fëmijën, kër e linë fëmijën, se e linë fëmijën, edhe nisi merë kam grujën, mas një javë, bebëm dorë vetë një rësë Allah, ta hirën, pas promoj, ta shmi sotit. Muhammed Mustafaja tha e ke linë, tha po, i jodë janështë po, tha me zina e kam, pas promoj, ta shmi sotit. Tha shko, tha në shpej, kër të nisë fëmija, me nisë me hangër, me dur të veta, së mundi me bukës, ta theje vete, dirë me hangër vete, qëtër hajde. Subhanallah. Shkoj, ajo prapë, masa saj kohë e erë, tha ja, së tahirëni, atër Muhammed Mustafa, s'pa qka të baje. Mirë po masi e mitën, masi e kurzun, shokve ju tha, pa pësësma, unë dhe për qatë i bërgojshat, Hekët ajo pëndohët të Zotit më zveni me e minë. Klipe faljet e Allah se Allah valjë. Kështë tha? Pse tha e lakë me harë të hundi? Pse e lakë? Së në s'kisha qare në trishe. Ama një mësim qeter, unë ku du të mërinë. Një ndryshim që do dhe të në një ndryshim. A një kujtojnë lezër që kjo ndo dhe se herë keni një, me siguri shumë herë keni një. A keni një do një herë, pido një hoqës, pido një alimë. E kini njit, ose e kini lezot dikun, se Muhammed Mustafaja e ka vetë këtë gruje me kan e kini. Së në falë.
ka vetën Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, me kanë e kije, hiç se ka vetën. Merë me men tashën këtë kohë me ardi kusht të tejnë të unde. E i para fjallë ka më konë me kanë, kush është ajë? Kush është ajë dilberi? So, a Muhammed Mustafa e nuk veti. E mitën atë edhe nuk veti, hiç së veti. Subhanallah. Es-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Pra, ndryshoj besimin dhe ndryshoj ata vetit e pshia që ishin të arabët, të mekelidhët, të mbarë njërzimja. Pastaj shkavani Muhammad Mustafa alayhi salatu wassalam, bëni një ndryshim, që ndryshimi? U mundu në Mekke e pa se nuk shkon, e pa se ka zullum dhe pa drejtësi. Me emër të ati që e ka qu me bon ndryshime, aj i dha emër Muhammed Mustafas, aj i dha leje Muhammed Mustafas. Për shka? Me u largu për të keqës, me u largu për i zullumit. Me një vend ku ka zullum, thaja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mos rri aty, oj dashmi jem, oj dërgori Zotit, o vule e profetëve, o njëri më i dashur, u largu Muhammed Mustafaja, dhe shkoj në Medine, shka boni atje? Atje boni një tjetër ndryshim Muhammed Mustafaja. Ishin kabilet, arabët me kabile, me fise, në ala, ta është në kemi arrumë ma për para fisët që janë ka ma gjallëte në të shqiptarë. Ta është kohën e fundit pak më familje, i kemi arrumë pak fisët, bile dhe nuk i dinë se shfar fisë i e për para ata i këshin me rak arabët. Muhammed Mustafaja i shukati këta. Dhe shka poni, gjithë ata të cilët i e për të mpranu fejnë islale, i afroj dhe i bashkoj. E boni shka poni, një vullaznim, bashkim, mes atinë, jo të komunizmi, po në islam, në me nëminon e ikhva, besimtara që janë në vëllëzën në zveti, këtë kajde, këtë pikë kresore e morë Muhammed Mustafa, dhe i bashkoj, ka i bashkoj? I bashkoj Ausin në Khazrejin, difisit që kishin mbi 50 vite luft në zveti u vrashin, i bashkoj Ensarët me Muhajirët, masi i bashkoj ensarët me muajgjërët, qka boni? Atëherë ndryshimi i madhë erdhë. Qka erdhë? Shteti Islam. Atëherë erdhë shteti Islam. Dhe të shtetin Islam i vëndoj regullat Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Një status, një dëstur i cili bazën e ka, dijet e ka në Kur'an i Kerim. Një dëstur i cili do t'ja regulloj jetën muslimanëve, një gjikat e cila gjikat të gjikoje drejt me Koran, me fjallën e Allahut Dhulxhel, pra bëndi ndryshime Muhammed Mustafaja dhe për atë pra ka thanën Allahu kthejnë atë ajetë që e lezohën fillim, Muhammedur Rasulullah walle dhine ma'ahu e shiddau alal kuffar, ruha ma u bejnehum. Muhammedi është pejgamberi i Zotit. Ashiddau ala al-kuffar. Tarimsoj, çaj mësoj, boni një ndryshim. Çfarë ndryshim i bën? Ja boni me di, të jenë të rrët ndaj jo besimtarëve, të rrët ndaj jo besimtarëve, ndaj jo muslimanëve. Ruhama u bejnehum. Kurse me muslimanët të jenë afër, të kenë dashni me zveti, të kenë muhabet me zveti. Të japin selam me zveti. E sot ja Resul Allah, me ardhë me na i pa halin neve, oj dashmi, Zotit si e mi ba, me shkavin, ba mi vlazën, drapë, subhanallah. Pa ke nimër, a je nimër muslimonit, i thonë shkavin, ka të si dhe drapë. I një telefon muslimonit, sotë burri, 5 vakë namaz palë, holdupi, ka të si dhe drapë. Orë musliman, oj insanë. O një, a kemë në frikë Zotin dhe në gjithë, a një biznisin maje, si mi kondrë, se jeta e do, biznisi e do, me monjëm loj biznisi për mes kupime, ama mi thonë ati brarë, e vlavi tanë mi thonë, a vlavi pa vetë se shkavi. Nuk e thdoj islami, këtë se deshti Muhammed Mustafaja,
A i boni gjithë në ndryshim. Mirë po, nëse e kemi marën problemi i jodën, pasha Allahum dhurgjel. Nëse kemi marë sikur që ishdo. Pra Allahum dhurgjel i tha me dashni mes muslimanëve dhe me jo muslimanët të ashë për të rëtë me qenën. Të ra umë rukë anë sugjeda, ruku, sugjud, namaz, se s'falshin në atërë në atë kohë. Me këllit namazin nuk e dishin, pa në Isra dhe në Miraj, Allahu e boni farz namazin. Dhe kërë falke Muhammed Mustafa, pësë tilke në Mekke më falën, më falë të qabë, pësë tilke, kërë dërë me u falën qabë, që ta shokin ata, se po vjen një ndryshim, ta shokin me këllit se një ndryshim po vjen, kërë dërë me u falë, që ka i banë ata? E mërën plansin e devës, që e prejnë, ja hudhën qabë, Muhammed Mustafa. Mbeturina që avdhën qafë, mërë me mërë, e shka ke hongër mërë vëllat ti për islam, a ke hongër dhe një shpull të edhe une, për Allah, jo për hot, edhe Allah jo mizor na, o gjo për na, e të shka e, o gjo, na shumë të mitë, na matë, mune një dhe njënjë, matë mirë së sahabët në i, të shingon ata edhe ata sot këshin një gjuna së për na, mos e te pro për i zotë zotit, plonë si në krije, ja ka në Muhammed Mustafas, edhe rashtin e lullës me komplet, me dhe në krije ja kanë nu, Muhammed Mustafas dhe e kanë sha, kanë do shta misin atë që po bënë ndryshime në Mekke, që po ndryshon komplet pamjen e Mekkes, trit po ndryshon, prej një trivi që pi alkohol, ban zina, shahat, ban pun të këshia, e kanë ndryshu një ri i cili, si ban kërkuj zullon, nuk ban zina, nuk pi alkohol, nuk ban zullon, nuk ban padrejtësi, nuk ja ha hakin kërkuj, nuk e tepron me plakun, nuk e tepron me trimin, nuk e tepron me fëmijën, lejse minna min la irham sagirana, o la jehterim kebirana, nuk është prej neve a i cili, nuk e nderon fëmijën, dhe nuk e respekton plakun, të ndryshim e imami Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mirë po, sot e kësaj dite, o lezër, Sot e kësaj dite, me marrë dhe me analizoj jetën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasallam. Komplet jeta e Rasulullah sallallahu ta'ala wasallam ishte me ndryshimi, komplet. Në çdo hap e mësoj kë umetin e vet. Çdo ditë e mësoj kë umetin e vet sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Si e mësoj kë? E mësoj kë që mos do të disën shumë mës kësaj dhunjaje. Çka do të kë? Idha emsejtum, fela të ndërru sada. O idha esbahtum, fela të ndërru elmesa. Nëse ju zëther, mendoj edhe qoj e menën se drita nuk që. Nëse zën drita, qoj e menën dërshta nuk unë zëther edhe vdespi kësaj të njojë. E si mundët me kanë njëri? Wallahi gjunoj nuk banë, aj muslimani cili, aj besimtari cili e ndin këtë hadith të Muhammedi sallallahu ta'ala shikjo, e zon, a kafir Muhammed Mustafa alaihi sallallahu ta'ala ndoli arë, kamet, a kavon Muhammed Mustafa alaihi sallallahu ta'ala as një arë, as e zon, as kamet pëse s'ka bon? Se me pas thyrën në minare Muhammed Mustafa e zonë dhe kametit e ti kush akon të punu së nga arme që gotë mu falë a i kishtë i në gjuna. Për atës ka thyrë zonë Muhammed Mustafa as kamet nuk matë men që e ka thyrë të nere zonë sa se vapa me thyrë zonë sa se vapa me mund kamet në gjami shumë se vapa unë e kur thomë shumë se vapa më zgaret i thyrë të ju nesër zonën kërkën e kjesë si t'i bure me medaj edhe me marën e zonën që t'i shtonë do kur për thyrën e zonën dhe osë zotrunë osë zotrunë kush në mujët e mikrofoni po kam qeva gosh, po shkollë me qef po së mbojnë qef, nuk marim qef e zonën e ka mikrofoni zonën e mirë në gjamin e Muhammed Mustafas dhe në qabe dirë sa i ka pas, sa me zinë e ka pas Muhammed Mustafaja sa i ka pas? Bilal tre i ka pas tre, ama kryesori ka qenë Bilal Habeshia, qëtër kursin e ka firë kërë akon Bilali, kërës akon Bilali qëtëri, sa kona i qëtëri i treti, tre mëjë zina, jashtë ati s'ka, kushtë më rrinje,
thirrëzon, thirrëzon, e zonin e ngojnë Macedonët, e ngojnë Shkijet, e ngojnë Aje, e ngojnë Ketë, dhe që të zoni i mirë që ku ta një të knoqët të jesin lakmi, dhe e zona, subhanë Allah, më në hoqën kur për një të su, ku shambër e kebe Allah, asë, e shëdhe në laj, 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 zdi, a njani të këmë një të ngu e zonin, të shku për gjamit, në vend se me thanën hajale sala, Hajar al-Sala, të djetë hajar al-Fala, hajar al-Fala. Edhe unë i thomë, e tash gabim thave, nuk e përmene hajar al-Sala. Tha që shtonë e thomë, ka urë së në ojdisti. Po kërë së në ojdisti, se me burë me prishtë. Po pëse me be prishtë me merë mikrofonin, për i zatë zotit, për në mërëve në qafë, për i zatë Allah. Për i që dobe ndali se, e shu që edhe kohë po, tepër, po 50 minuta, 50 minuta në duket, se kam bëra përshënoj këllim sa që më tema është dhe vërteta këtë gjante, legat, ndryshimët që Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam pra i ka bënë, unë e tre ndryshime pak si shkollë, përmenda imanin, besimin në Allahu të gjallë që e ka bënë vllaznimin mes muhaxhirëve dhe ensarëve dhe e ka bënë vllaznimin mes gjithë popujve në dunjan, Muhammed Mustafa. Edhe turkun edhe arabin e kije vlla, në islam, në fe. Edhe atë e kje, vla, inë me në mëminu në i khve, i ka vlasnu, pra besimin në një zotë, vlasnimi, pa nësa jetëve koranore, zotë e ka që me ndryshu, dhe e treta, pa formu shtetin islam. Dhe shtetin islam për fatë keq, tash nuk ka. Dikosh jo i Sisi, jo Afganistani, as era nuk ju vjen. Jo pasha Allah, jo. Islam, i shtetin islam, ka qera palë. Qera burra ka, njështë të cilët i njajnë Muhammed Rasi si do, nuk du t'hin këtë temë, po i shabë Allah të kërë shabë dhe janë në rrugë, dhe na i mundëson që të jemi në rrugën e Muhammed Mustafa, ndryshime që i ka do, të që ndrojmë të fort në ndryshime dhe të paharë Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wasallam, dhe ne që i kërtojmë në këtë javë të mujë të shenjë, të ligjës të Muhammed Mustafa Alehi Sallatë Aslami, edhe njerë o gjallarë dhe falimin e shumë për nderin, respektin që na i kini bon, Allah ju nderof në dënjua të në gretë, velhamdulillahi, rabbil alemin. Të dashën të të nderuar vlezër, më lejoni që në emin e të gjithë juve që jeni prezent këtu, falendrojmë hoqën për këtë ligjeratë, kështë të bukur dhe shumë që emocionale. Dashtë Allah u gjelarë që këto mësime, dhe këto këshilla të ndikojnë drejt për drejt në jetën tonë dhe të jemi ne arsye e ndryshimit në shoqërinë tonë. Falenderojmë edhe shokët që e kanë shoqëruar hoxhën gjatë rrugës, së rajdini që lexoj Kur'an, Rahimi që i ka marrë përsipër disa punkte voi këtu, dhe gjithë ju që me prezencën e juve jeni motiv i fortë për çdo ligjërues në këtë vend, lutem Allahun të ngjallat që kështu si që jemi zbashku në këtë vend me njetë për të arritur kënaqësi në Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal në bashkoj edhe nesër shoqërinë e Muhammed Mustafas në gjenetet e ti, inshallah. Të dashur dhe të ndëruar, javës që vjen dhe me thonë, me qenë se nuk ndryshon koha, nuk ndryshon sahati, ligjërata e radhë do tjetë në orën të jetë, ligjëruës të radhës e kemi një profesor universitar, që është fillim, ju e dini shumimin se ligjëratët nuk do kënë gjithmonë vetëm atë pjesën e tematikave fetare, por do t'jenë gjithë përfshirëse. Profesori ndëruar që kemi biseduar që është Qufli Osmani, do t'ketë një temë në rëndësi me peshë dhe vlerë shumë të madhe, e që ka të bëjmë me ndikimin e rrjeteve sociale në shoqërinë tonë në kohën që ne jemi duke jetuar, nga se jemi dëshmitar të asaj se të këtë rritë rjetët sociale në të shumë të në rasteve ndikojnë negativisht, e profesori është specialist i kësaj fushë. Dashtë Allah Dhul Gjelal edhe javës tjetër të bashkojmë në këtë vend, dhe gjithë mos e imi gjallë këtë dunjo të bashkojmë në kajet, në mirësi e nëzime, e pasë e dunjojë Allah Dhul Gjelal në gjenetën e bashkojmë, po që ndërru Allah i të mira, shëndete, Allah i të zotë gjithmonë, për këto momentit mira dhe kejtë bunda që ne vërë. Allah të mira, shëndete, selamu alaikum.